Χριστούς Τηλεμόν, this is how I behave. Σύθου χετμίρου παύσιμ να φρεντζίστ. How do you say goodbye in French? Para que eu chamo-me a contos, mas é só no campanha muito concretista, para onde te salvaram de ti, em termos de contos, mas isto é how do you say, ou se, what's goodbye in French, na minha varantia também é what. No campanha muito assim, é se si esta é a canga. I can never remember how that song goes. Para se si vos dona a canga, se si esta é a canga, este foi lhe a go, te de perdoni na inglist. Se chegou a entrevista, escolhe sumir. How did the interview go? Se eu prefiro me shipping tu. It went very well, thanks. É que tu, se eu prefiro me shipping para me folhem go. Disse te printoste que o computer. Do you know how to print on this computer? Tu, que eu deixei de interferir a rala, që do gjendej me do you know, sepse kemi thënë që në vartë të tjera, di not, nuk themi do you know how to swim, jo se është gabim, po dishe can you swim, pra të fute can me përkëthimin di. Ndërsa, disë të printosh të këtë kompjuteri, do you know how to print, normalisht të digjohet edhe me do you know, edhe me can you print. Gjithmon për kompjuterin me on për para. Nuk mund të ta them se sa mi njohës të jam për ndimën. I can't tell you how grateful I am for your help. Grateful, mirënjohës. Keni dhe një fjallë tjetër që është graceful, por është dediku gëgja me rallë dhe është kryesisht term fetar. Pra, në momentin që thorit graceful, është kryesisht term biblik, që përdoret të shumë rallë në gjuhën e folur. Grateful është ajo që do dëgjohet më shpesh. Nga e diti që ajo po thot të vërtetën. How do you know she's telling the truth? Ok, deri këtu me përdorimin e how, në video në tjetër do kalem në përdorimin e who.